O fiqe, fiqe, qa ke këte që po pin? Plasja të preftë, o sheqere, na Me qa ke? trëmbe, më ma, ma Qa zure ke? në grykë, unë thash qa pate. Mos është molotov, nuk pijet Sikur se ka sho shpërthen. gjapi, je ca budallaçkë në njerë, ma ma. A, vetëm e mërzit mua duke bërë Po që kështu. kjo Po ka molotov malli ma tem. trazo. Po më të, Mm. të kam thënë që do filloj dietën dhe duhet bje ca kilo. Jemi. Ky është detox. Qa është mirë? Detox ka këtu plot gjëra që e kam bërë çajra të përziera. Ka dafine, ka rigone. Edhe që të topson, e? Shiko, He. e pi këtë E. dhe duhet pa tjetër, Hmm. dy herë në ditë, se unë gjithë problemin e kam këtu. Aty e kam Edhe jo. e bën kështu. E tundme? Dhe e tund, se rreth jamin, O, rreth lumi, o, jamin. lumi. O, O, lumi, po ti me mamo kënaqi. sheqere. He me, he, he. Kush është shpiku këtë dietë më zoti i madh, o zoti i madh, edhe jemi enjtur shumë. Jemi si të fryra na Na duket. hajet, E, me ti, po tani kur të hahet, të hahet, me Na ti që nuk e hajet, na mban hajet. dot. O pa, hajde në këtë moshë i lumë të tani, vaskut pa. Ne ça të bëjmë ne? Vasku yt, mashallah, E, me e shino. pash gjë parë në sabah, Top. po aman moj, haj apo nuk ha? Të shqyen me. Po ku e qonë, moj? Je se nuk ta them tash, pa është me E, gen, me, është me e, gen, le, është me gen. Djali kujt është? Qa? Me, është me racë, moj me racë, me fis, është me gen, do me thënë që Nuk e di, nuk e di. Ujë të pi dhjam më bëhet. E ashtu jam edhe unë me motre, po le. Ah, thuaj pi, o pi, o Hajde, pi di që. sa i mërzitur jam fiqe Ç'ke, desh, o, aman, qa ke? në fyt ati, ati vasku tim. Unë këtu. Vasku tënd, po pse? Ua. Dëgjo motrën se tani të të porosis. Mm. Asnjëherë dhe sherr dhe shamata me burrin. Pse? E keqe domosdoshme, po mezi kemi, E se me ashtu mirë. më rrëshqati dora mua, i dhash një zonjë të shkret, Uuu, moj fiqe. është në Itali, E me... vajti tre muaj. E me po se kam harruar të pyes. Qysh është zoni në shinë? mo? Tani, se godita me këtë, Ke dorën. ja e, dhash më po, më shau, Tre muaj në Itali. më shau, më, Mirë ja bere. Mirë ja bere. më Se tha pe, pe, pe mua, mishi. ti tha grua me fytyrë burri, se kur isha edhe unë, Mm. më tregon burri ta, i këputa një bam, i vajti syri, mos e pyet ça i Mirë, kam bere. bërë, atje në Itali, më me të keqe për këtu. Shumë mirë ja bere. Qanë në E, po, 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 telefon, aman o fiqe kur do vi të takoj ty, e ka marrë malli. Ashtu e. E. Mirë ja ke bërë, të lumtë ajo dorë, të Jo, lumtë pllem jo, që ja jo, fute, o po të dhuma. lumt pllema, po E, të moj. E po pe mishi, pe gjaku jemi dhe E ne me këtë fiqe. kemi, edhe mish E po edhe ta gjak. sarojnë, Biles mish kemi shumë. Ne me kemi që këtu shumë në kështu dhjam, po hajde po. Dëgjon ti me. Mm. Ky vasku im që do t'ja fusha, thojnë në fyt unë. Po pse? Po vajtëm te doktori, ne, që bëj Te analizë. doktori? Po ç'kërkon ti çka ke ti moj? Vajta unë për të bërë analiza Fal për moj motrës tënde, çalli ke. Po vajta për të topsuar, moj, të bëj analiza të topsohem. Po, vajte atje. E, edhe vajta atje, unë i thash, o doktor, aman ere, po qa të bëj që të topsohem, Po, qa të bëj? Kur u oth që, që i zgjuar, i të bëj humor, që ti mjafton të heqësh vetëm emrin, tha. Pa për ty. E, edhe tha doktori, pse qysh e ke emrin tim, tha mo. Sheqeri, i thash. unë. E me Po i ka avashti me vajtu te- mendja, e me avashti edhe mama, ty për të sheqere. qeshur, e me Edhe si e të ke këtë emrin shi. sheqere. dhe Qesh ti. ai e qesh Po ky. sheqere E emrin me dhe ti. sheqere Ha, emrin, mirë, ja, mirë. e. Ha. Qesh a doktori e qesh qyimi, e qesh doktori e qesh qyimi. Po pse ua, qesh të ndihmoj? Ua, të Bravo, nuk ma merr te mendja me Po, atë po, trup që qesh. ka. Qesh shumë. Se moj. ashtu është gojë hapur gjithë kohën. I kam thënë bravo Ti e më qoftë merr për për të burrin që qeshur, ke. vike gjithë. Bravo. Po fiqe, O, ta mo. fillojmë dietën motre, atë të bëjmë. Se Ka llafe, marrë llafe, fund. llafe. Nuk ë, shtyhet me kështu. Nga nesër ne fillojmë dietën dhe e kam ndarë mendjen, prandaj sot të kam bërë një surprizë. He betohu. Mos më ardhtë zoni gjallë po të gënjej. Jo, bej, bej që do fillojmë dietën, moj, bej, bej që më ke bërë surprizë. Ne, po, po, surprizë të kam E bërë. me, po qa surprize më knaq. moj. Kam porositur një picë putanare. Putana. Put- Familjare, putan familjare. Putaneska, moj, putaneska, moj, se më çmende, E, mirë, po, pse nuk është njësoj, pa, me putanare tani. E, me, po, ku- Tani edhe italisht do mësoj. E kam porositur do vi tani ajo. Mm. Do ham atë sot edhe Ha me, kur e bën këtë më kënaq shumë qysh e bën. Nga zoni e ke mësuar këtë? Jo, jo, nga mamaja. Bëj edhe një. Ushqimi më... Se bej do të unë për le, po, bëj. Po ku është pica, kur do vi? Do vi pica tani. Ja, një minutë se më ra telefoni. E me të ra? Alo? Hello? I'm delivery man. Alo? Ha? Delivery. Ha? Delivery, delivery. Jam dilaveri, thot. Dilaveri? E. Ma e bëjmë këtu. Pa. Halo? E vare, kush dilaveri e ti? No, no, delivery man, pizza, pizza, pizza. You hear me? E pi, pizza, moj, pizza, moj. Dilaveri. Po, Po, ku ja di me mi neve Po, kjo dilavera i, i pizzës? O fqe, na be çik translate këtu, qa, qa është ajo, me se qenë ka ingles shky. S'marri vesh ne. Ingles në Shqipëri, moj. Shkruaj një çik aty, me shkruaj çik aty. Jemi këtu, he. Jo, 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 ku je, ku je, ku je që ti themi të vi? Ku je? Ku je? Ku je? Dhe ere arë në shi, thot. Pa tani, moj tani, E, po ku tani, je se në shi. tani, he. A është e qere, më mëson në angles që në mua. E mi mirë, he, he, moj, he. V, R, E, R, J, O, U. Vere, are, jo, ure. Flesku. Where are you? Shkruaj një minut, një minut, një minut. J, U, S, T. Just- J, U, S, T, M, M, N, N, T. Straight or left or right? Where? Just a moment. A se u fta pizza, a, E, ku po, je? po, po, më thotë o straight, straight, right, left, një minutë re, just, just moment. Big, big, se kam dëgjuar unë. Big, big, Big. big. Shkruaj, qa është kjo straight, right, re? Straight, Tra- straight, straight. O, Philadelphia. Straight, straight o Philadelphia. Here, here, here. I don't see you. Shkruaj këtu, re, këtu. Here, re. Okay. Here, here. Ah, Erdi me gjë. Hajde, re, hajde. Ku është? Ja, mere. Mere që. Here, here, here. Here, djali, here. Here. Përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje. E qysh je Ti qa the që den, është mirë, u inglez. lodhe, u mërzite, je Inglez lodhe. ky, moj. Ulu, është inglez, thot. Nga je, o vëlla. Filipine, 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 Filipine. Filipine. Ku bje Filipinja, moj? Ku e di unë, nuk di gjë unë. Mos është matan andejme, nga po bëjmë punë. Matan. Matan? Filipine, Filipi, andej. Filipine, Filipine. Fili. Mirë, mirë, jemi lepë. Sa Ha. lek do, sa lek do? 2000 lek. 2 lek. lek, E me a. 2000 lek. Ja me se hapu. Zëmrën që kemi, mirë më mirë se t'japim dhe bakshish, jepi He. dhe këtë 500 qenë. Mirë, Mere këtë, Fiqa Allah. është shumë e mirë. Ik, ik, Qa tani. zemre ka, ik, faleminderit. Uh, sorry. Ik, Allah, uh, ik. Allah, ik. Ik, ik, No ik, 200, ik. Jemi 200 Shqipëri, leka, këtu, 200, 2000 leka, no 200, 2000 leka, Të 20.000 që me më tre për këte? 2000 leka, 20.000. 200 leka. Nga kjo? Shumë, 20.000 lek kjo. Të kam thënë që po tani s'ka shështrenjt, më të shmende. Faleminderit, E, faleminderit. Faleminderit, faleminderit. No, no, Hajde, no, hajde, hajde. no, stop këtu, hajde këtu. Abdolën, Abdolën. Merë të keqen më mirë. Ha, Ja, ja, ma jep mua të, ma jep mua. Ik, ju pafsh. Qysh t'ja leme? Mori 20.000 lekë me për një picë. e, Tjetë ik, Terezit, mirë apo ja jo? bëre, e, qa bëre mirë, aman të keqen. Oh, Se ke Ta marrë vetëm ham. për mua? O sheqere, E. që më ndurje, moj. Pse me? Po si e bërë sa dera e gjera, akoma do hash këtë të tërë, unë thash të fillojmë dietën na pak sot, gjysmën ti, gjysmën unë. Emi. Nesër, Nesër fiqe ka bërë motra një surprizë. Nesër të ham lakrorin tim. për kokën tënde ti je që më ndur, përfundimi që Pse? Nuk qa ti bë që të kam ty, edhe shoqe dhe gjitone, po më çmende o njeri. Po lakror me një Po do të lakror. filloj dietën ti ke bërë lakror Po mi me nesër. çberi nesër, çberi Dale, pas la- nesër, po hajde. Me mish e ke bërë. E, që është pëlqen ty. Ti vëmë edhe një lek atje ku ti bjerë. Po e kështu e bëjmë, këtë i vëm, Dhe ato pas tuat apo nesër- këto të mia. Këto të tuat, se kjo është imja. E mirë, he. A dhe pastaj, pas nesër. S'ka me. Apo i fusim baklava pas nesër. Qa është pas nesër, moj? Ku i di unë qa është pas nesër? Qa jemi sot? E ne? premte- E me le qërën si e ka pre- qa është pa. Jo, Po po ham për fundjavë nuk filloj dietën Le, unë. dëgjo. Më mirë të hënën. Të hënën. Ta hënën, gjë më saba,